Një zhvillim të rëndësishëm për industrinë e mbrojtjes ukrainase, presidenti Volodymyr Zelensky ka zbuluar për herë të parë informacione mbi raketën ukrainase të dronit të quajtur Palinitsia. Ky projekt i avancuar ka qenë një prioritet kryesor për Ukrainën në përpjekjen e saj për të rritur aftësinë mbrojtëse dhe për të forcuar kapacitetet ushtarake. Sipas Zelenskit, zhvillimi i raketës ka kërkuar një periudhë intensive pune prej një viti e gjysmë, duke përfshirë fazat e projektimit, testimit dhe prodhimit. Ky proces ka përfshirë përpjekje të koordinuara nga inxhinierë dhe ekspertët e mbrojtjes ukrainase, të cilët kanë punuar pa pushim për të krijuar një produkt të qëndrueshëm dhe efikas që mund të rivalizojë teknologjitë e avancuara ndërkombëtare. Një nga karakteristikat kryesore të kësaj rakete është se ajo është më e lirë se shumë nga raketat e ngjashme që përdoren nga shtetet e tjera. Ky aspekt ekonomik është jashtëzakonisht i rëndësishëm për Ukrainën, e cila po përballet me sfida të mëdha buxhetore për shkak të konflikteve dhe krizave të tjera. Ky çmim i ulët i raketës nuk ka ndikuar në cilësinë dhe efikasitetin e saj, duke ofruar një opsion të qëndrueshëm për forcën mbrojtëse. Raketa Palinitsia ka aftësinë për të arritur deri në 2 dyzina fusha ajrore ruse, duke bërë atë një mjet të fuqishëm dhe të shumë pritur për forcën ajrore ukrainase. Kjo arritje teknologjike do t'i mundësoj Ukrainës të zhvilloj strategjit më të sofistikuara dhe të efektshme në mbrojtjen e hapsirës ajrore, dhe të përballet me kërcënimet potenciale nga armisht. Ndryshe, kjo raketë është lëshuar në një nga objektet me bazë toksore, një veçori që rrit fleksibilitetin e përdorimit dhe e bën atë më të lehtë për t'u integruar në sistemet ekzistuese të mbrojtjes toksore. Ky dizajn i integruar është një tjetër tregues i përpjekjeve të vazhdueshme të Ukrainës për të modernizuar dhe përmirësuar kapacitetet ushtarake në përputhje me standardet më të fundit ndërkombëtare.